do më thonë, Shqipëri ditën të jesh trans të shajnë, ndërkohë që natën të kërkojnë, kuptan? Si dhe njëherë, një sekundë, se kjo ishte e bukur. Ditën, duke qënë se mu më dollë që ka rasi që mund dalë edhe ditën e kuruar si galës, edhe ditën hasi shumë pra gjykime, ndërkohë që në darke, është komplet e kundur, ta kuptan? Dafina, është e vërtet që meshkujt shqiptari kërkojnë shumë transët? Pa, normalisht. Ok. Edhe ata që janë të martuar me fëmijë të tjerë të tjerë? Po, shika, për tjerë ka part, po kjo zdo thot që si hingallat, kuptan? Si, nuk e da gjova! Po, thoja që për tjerë ka part, po kjo zdo thot që si hingallat, kuptan? Si hyn gollat? Pa.